Лидери на рандитене табеле с струга тримлюм, пас баразимит ме Македонија Дьорче Петров, резиком позитене пар, паркато шкак ветен фиторија вен парасиш на ндешене сештунес кундар работничкит. Ndeshje e radhës kundër robotniçkit si mysafir do të jetë një ndeshje e rëndë për ne, mirë po duke ditur qëllimet dhe objektivat e klubit për të shpallur kampion, ne në çdo ndeshje futemi për të marrë pikat e plota dhe shpresoj se me angazhimin e gjithë ekipit ditën e shtunë do të gëzohemi 3 pikëve për të qëndruar në pozitën e parë në tabelë. Shkupi vazhdon të mbetet pretendent serios për të mbrojtur titullin kampion, por këtë duhet ta dëshmojë edhe në transfertën me Akademia Pandef në Strumicë. Në dy takime tjera të së shtunës, Poveda përballet me Sileksin, ndërsa në Kavadar Tikveshi takohet me Makedonia Gjorqe Petrov. Ndeshja e fundit e javës së 24 zhvillohet të dielën në Autokomand, aty ku do të përballen Skopje dhe Shkëndija. Portieri kuqezi Davor Taleski shprehet optimist para kësaj sfide të vështirë me Skopjen. Mirë, si që dim, ndodhemi në një seri pozitive të vogël. Shkojmë ndeshje pas ndeshje dhe na pret një ndeshje me Skopjen, kundërshtar të cilin duhet të respektojmë maksimalisht pavarësisht se në cilin vend ndodhet. Skopje çdo herë dim të jetë një kundërshtar i fortë, por si që thash, ne jemi Shkëndija dhe në çdo ndeshje shkojmë për 3 pikë dhe me këtë dëshirojmë që të vazhdojmë miniserin pozitive që e kemi bërë gjatë periudhës së kaluar dhe shpresojmë në fitore. Të gjitha ndeshjet e javës së 24 të fillojnë në ora 15.